אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאם עליכם ורחמת אללה וברכתו. תודה שושיקווס, sota kohemi për të mësuar një shkronjë të re. Shkronja e sotit është e ngjashme me shkronjën paraprake. Ajo është shkronja th. Në gjuhën arabe, emri i saj i plot është th-un. Shkronja th, kur ndodhet e vetme, është identike me shkronjën t. Por ajo që ka e bën të dalohet nga shkronja të, është edhe një pikë sipër. Që ka dënë të thotë, shkronja të kishte dy pika sipër, ndërsa shkronja thë ka tri pika sipër. Shkronja thë e fillimit gjon gjithashtu me shkronjën thë, me shkronjën të të fillimit, por se e ka një pik, do më thonë sigur se në formën e saj kur ishte e vetme, ashtu. Shkronja thë e mesit është identik, sigur shkronja të, por do më thonë ajo që ka u përmend në dy rastet e mahershme është edhe kur ajo ndodhët e mesit dhe kur ndodhët e fundit. Ajo që ka e bën, pra, të dalohet shkronja në thë, nga shkronja të është se ka tri pika dhe që të trijat i ka sipër, dhe më thonë lartë, nuk i ka poshtë. Gëzim, shkronja thë, kur ka fetha, pozitat e soj, kur ndodhet në fjallë, si do të lexohet? Fë. Thë, bukur shumë. Albana, shkronja thë, kur ka kesëra, pa marë parasysh, se ku gjendët farë pozite ajo në fjallë, si duhet të lexojmë atë? Thi. Shkurt, thë. Bukur. Mirë. Nida. Shkronja thë, kur ka dhamme, në të gjitha format e saj. Po kur është e vokalizume, do më thonë me dhamme, si duhet ledzuar atë? Ledzuar thë. Thë. A duhet gjatur? Jo, duhet të rrimasht shkurt. Thë. Shkurt. Bukur, shumë. Vazhdojmë tutje minire. Shkronja thë, kur merë të nvinin en, a mundët të jetë në formën e saj të vetme? Po. Po, mundët të jetë. Po, a mundët me qenë në formën e saj të fillimit dhe merë të nvinin en? Po. Urdhë? Mundët. Mundët. Po mundet me qenë në formën e saj të mesit dhe merë të nvinin en? Mundet. A mundet me qenë pra në formën e saj të fundit dhe merë të nvinin en? Po mundet. I pranojmë që të katër datë prej tyne me të nvinin en. Ndërsa gëzim, shkronja thë, kur ka të nvinin en, a na vije në formën e saj të vetme? Po. Shumë bukur. E a na vije në formën e saj të fillimit? Jo. Asnjëherë. E njëjta rregull vlen edhe për shkronjën thë, cila ishte përpara për shkronjën t, e më herët për shkronjën b, e për shkronjën j, e për shkronjën n, të cilat faktikisht kanë afërsi njëra me tjetrën në të shkruar, po flasim. Rregulla e njëjtë vlen për gjitha. A pranohet kjo? Jo. Nuk pranohet.
E, a pranohet kjo? Po. Po, pranohet. Gjithashtu, minire shkronja thë, kur ka të nvinin on. A mund të na vije në formën e saj të vetme? Po, mundet. Po, shkronja thë, kur është e fillimit, apo e mesit? A mundet me në ardhë në formën e saj të? As e si nuk mund. As e fillimit, e as e mesit. Do më thonë, si kurse me të nvinin in, edhe si kurse me të nvinin on, vlen e njëta regull. Por ajo duhet të jetë detyrimisht e fundit. Por ka raste kur pranohet edhe në formën e saj të vetme. Bukur shumë. Një pytje. Pse në këto 4 raste nuk na vjen shkronja thë e as shkronja tjera që kanë afërsi në të shkruar, ndërsa me të nvinin en na vije? Përgjegjja është kjo. Dëgjoni mirë. Për arsye se të nvini en shkruhet bashkarisht me elif. Si në këtë formë, kur është e fillimit, si kur është edhe në formën tjetër, kur jemi të shkru diçka tjetër, dhe aty përfundon, dhe më thonë, shkrimi apo leximi. Kemi të qartë këtu? Mirë, një pyetje tjetër. Nida, të nvinat, si kurse edhe hareket apo vokalet e shkurta me i qujt ashtu, a duhet zgjatur apo nuk duhet zgjatur? Zgjatur duhet të themi shkurt. Shkurt, në formë të detyrueshme. Jemi të qartë deri këtu? Po. A vazhdojmë tutje? Po. A shohim se si na vije forma ose shkronja th kur ka sukun? Amar, eth. Nëse form, eth, e, jo, por se, eth, shkurt. Në regull. Tutje, shkronja thë, kur lidhët, mund të na vje në këtë form, me cilën fillojmë? Të fillimit. Me të fillimit, ashtë. Nëse dëshirojmë të vazhdojmë, halo, me cilën? Të mesit. Të mesit. Dhe më thonë, the, pozojmë, e bëjmë fi. Dhe nëse dëshirojmë të përfundojmë fjallën së shkruari, cilën formë të shkronjes e përdorim? Të fundit. Shkronjën thë, të fundit. Pra ndaj dukja kishme qenë kjo. The, thi, thu. Jena të kjartë? Po. Kemi mësu edhe diçka tjetër. E pom se si na vije vokalizuar me fetha, me kesra, me dhamme. E pom se si na vije me tenvinin en, in, on. E pom se si na vije me sukun. E pom se si na vije e lidhur në fjall. Ndërsa e fundit fare në të shkruar në kambit. Kur është po me zgjatimin u ose me faktisht u e gjatë. Shkronja thë. Si bëhet minire thë u e gjatë? Kur vije shkronja thë e vokalizuar me dhamme me u sipri dhe pasoj na vije shkronja u e cila e zgjatë shkronjën. Do më thonë e pa vokalizuar. A du me qenë një e, a një i, a një u a? Duhet të jetë e vokalizuar, duhet të jetë thu, a? Duhet të lexohet thu, as nuk duhet të lexohet thu. Bukur. Nëse kish me qenë kështu. A është e gjatë kjo? Jo. Pse nuk është e gjatë? Krejt, identik o shkru njetë. Si kjo, si kjo? E ka sukune. Ku? Sukuni, dhe më dhonë, në të dytën është sukuni dhe nuk e lejan që të bëhet vokal i gjatë. Por bëhet thu. Dhe më dhonë, nuk bëhet thu e gjatë për bëtë thu. Jemi të kjarë dhe këtu? Po. E bëjmë një rezume të shkurt para se me fillu me ledzu? Po. Bukur shumë. Emri i saj ishte? Tha un. Shkronja thë. Në të shqiptuar ishte identike me shkronjen thë
të gjuhës shqipe. Thë. Jo së. Së, dikush i thëtë së, por ne, alhamdulillah, kemi shkronjën thë dhe mund të shqiptojmë. Thë. Thë e vetme në gjante me shkronjën të. Të vetme, si që në gjante me shkronjën të. Të fillimit, kërë ndodhë ta e fillimit, me të mesit edhe me të fundit, përdalim prej sojna, edhe prej shkronjës bë, dhe prej shkronjës jë, dhe prej shkronjës në, shkronja thë, i ka tri pika si për shkronjës bukur shumë. Minire, ne përmenë se si shkronja thë në vije e vokalizuar me fetha, në vije me e. Thë. Thë plus e. Ajo dhe gjot thë. Pra, thë plus fetha, ose thë plus e, thë. Thë plus kesra, amar. Thë plus i, si do të lexuar? Si. Thë. Enis, thë, kur ka dhamme, si duhet lexuar atë? Lexohet thu. Thu. Ashtu? Jo. Po si? Shkurt. Kemi thënë, në formë të detyruar shkon shkurt. Në regull, minire, në formë të detyruar shkon edhe vokalizimi me këto shkurt, por edhe me nënim, ose me tenvin. Detyrimisht shkurt. Shumë bukur. Në të shkruar, do më thonë, e përmenëm se këto dhe këto mundet me ardhë, i vetëm, ndërsa këto forma ju. Bukur shumë. Po tash, dalim të kjo pjesa me qujt eri. Detyrimisht, a lidhët edhe kjo me këto detyrimisht edhe me këto detyrimisht? A du të jetë edhe kjo shkurt? Po. Apo? Du të jetë shkurt. Do më thonë, eth. Teth, beth, death, e të jërë, më thënë, e lidhë, pa e zgjotë. Death, dhe du të me posë kujdes, një e të nko, mësë me shqiptu, ë, e thë, jo, jo, e thë, e thë, death, ë, jo, jo, death, bukur shumë. Edhe këtu e ishte forma, do më thënë, kër shkru e ajo, e fillimit, e mesit, edhe fundit. Ndërsa e fundit fare, në lidhje, me shkrojnën thë, në të shqiptuar po flasim, e kemi kur ajo, Albana, bëhet vokal i gjatë, u... Po, bëhet, me ndihme në shkronjës ua. Mirë, shkronja ua, detyrimisht duhet të jetë e pa vokalizuar dhe pasukon, më thonë, dhe vjen në gjithë me të, edhe shëndrot, shkrihet. Shkronja ua, shkrihet duke hy në shërbim, faktisht, e shkronjës thë në këtë rast për me e bo vokalin e gjatë u dhe e lexojmë shkurt thë, apo? Jo, do të lexuar gjatë thu. Po sa me zgjatë? Thu. Jo, vetëm. Sa kemi përmen? Sa? Dy. Takte. Dy takte. Sa e në dy takte? Ose, sa i lexojmë dy shkronjët të vokalizuara? The. Thi, kjo është një takt, kjo një takt, kjo një tën, kjo një tën. Sa dy tonë në muzikore mund është me i thonë, the, thi. Sa i thu, the, thi, thu, vishtë, thu, edhe mbaron, me kaqë. Keni qdo sen të kjartë në lidhje me shkronin thë? Po. Ka ndo një paqartësi? Jo. Në regull. Atëherë, a fillojnë për me ledzu? Po. Filla, marë të lutëm. F. Bukur shumë. Se u we. Bukur, shumë. Du set. Bukur. U wit ron. Bukur, shumë. Be, benç. Nej. Ne. Be nej, ne. Bukur, shumë. Be nej, ne. Minire. Zër, të. Bukur. Ter, bi, tin. Ter, bi, jin. Ter bi jin. Thau ron. Bukur. Thau bun. Bukur shumë. Wa rith. Wa ritha. Wa ritha. Enes. Teth biten. Bukur. Be de ni jun. Bukur shumë. Turi thet. Bukur. Ed wi jetën. Bukur shumë. Tëp. Shumë bukur. Nida, mund të vazhdosh të lutem?
e, tej, ne. Ne, be, jën. Tho, nej, ben. Uaj, bën. Un, tha, jaj, ne. Bukur shumë. Gëzim? Z, b, d. Jën. Bukur. U, rith, tu. Bukur. Ue, ro, fe. Bukur. Ib, nën. Bin, tën. Bukur shumë. Albana? E, bun. Bukur. Du, ne. Bukur. Ej, ne. Bukur. Te, du, rën. Bukur shumë. Be, de, nën. Bukur shumë. Enes? Nel, zid. Ber, ber. Dhen, bijën. Wer, dën. Thë, dë, rijën. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën thë. Wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh. Alif, ba, ta, thë, qi, ba, ha, tal, dha, ro.